Se ka një reagim të fundit nga ana e sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken, i cili ka dalë sërish me një mesazh të fortë për liderët e Kosovës dhe të Serbisë. Ai u kërkoi si nga Kurti ashtu edhe nga Vučić që të ulin tensionet, duke prelemëruar se ata po rrezikojnë aspiratat e integrimit evropian. Ne u bëjmë thirrje qeverive të Kosovës dhe të Serbisë që të ndërmarrin hapa të menjëhershme për të ulur tensionet, u tha Blinken gazetarëve në Oslo të Norvegjisë. Blinken i bëri këto komente pasi u takua me sekretarin e përgjithshëm të NATO si Jens Stoltenberg në Norvegji, aty ku po mbahet dhe samiti ministrave të jashtëm të vendeve të NATO-s. Ne mbështesim procesin e integrimit euroatlantik për Kosovën dhe për Serbinë, por për shkallëzimi aktual më shumë pengon se sa ndihmon përpjekjet për të ecur në atë drejtim, ka thënë ndër të tjera sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken.